Qoftë lëvduar Jezu Krishti, mirëmbrëma për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku mbrëmësoren e parë. Sot është e diela e pestë dhe jemi në javën e parë të psalterit Koha e Kreshmeve. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Himni. Dëgjo o Krijues dashamirës, me lot po të lutemi, ndër agjërime të shenjta ke themeluar kreshmët. Gjurmues hyjnor i zemrave, që njeh dobësitë e forcave, Atyre që ka ti kthehen, jepu hirin e faljes. Vërtet kemi bërë shumë mëkate, të penduarve jepu mishërimin, e me lavd të emrit tënd, të dobëtëve jepu shërimin. Kështu trupin jashtë dërrmoje, nënshtroje agjërimeve dhe mendja e përkorë, t'i shmanget njollës së fajeve. Ndihmo Trini e lume, na lejo njëni e vetme, për të tu të jenë të frytshme, këto dhunti frenimi. Amen. Antifona e parë, Do të vë në zemrën tuaj ligjin tim, unë do të jem Hyji juaj e ju populli im. Psalmi 141, Lutja në rrezik. O Zot, klitha drejt teje, eja më shpejt tek unë. Dëgjoje zërin tim kur thërras drejt teje. U ngrit lutja ime si tymi i kemit në praninë tënde, lartësimi i duarve të mia, por si flija e mbrëmjes. Vërja rojen o Zot gojës sime, edhe rojtarët në derë të buzëve të mia. Mos lejo të priret zemra ime në punë të këqija, për të sendërtuar punë të liga me njerëz të paudhë, që të mos i shijoj kënaqësitë e tyre. Le të më rrahë i drejti, kjo është mëshirë. Le të më qortojë, por vaji i mëkatarit mos e leftë kokën time, por paça uratën përballë mbrapshtisë së tyre. Kur nga gremina t'i plandosin gjyqtarët e tyre, do të shohin sa të ëmbla kanë qenë fjalët e mia. Por si ashkla të latuesit e të presësit nëpër tokë, Shpërndahen eshtrat e tyre grykës së nëntokës. Tek ti o Zot, o Zot janë sytë e mi, ty të rashë në dorë, mos lejo të birret shpirti im. Më ruaj prej grackës që ma kanë ngrehur, prej pengesave të atyre që bëjnë të keqen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Do të vë në zemrën tuaj ligjin tim, unë do të jem Hyji juaj e ju populli im. Antifona e dytë, Për mua nuk vlen asgjë tjetër përpos se ta njoh Krishtin Jezus, Zotin tim të vetëm. Psalmi 142, Ti je strehimi im. Me gjithë zë thërras Zotin në kushtrim, me sa zë kam Zotin e përbej, para tij zhgrehem në vajtimin tim, para tij e qes shtrëngimin tim. Megjithëse shpirti im po meket në mua, ti e njeh udhën time, udhës nga më duhej të kaloja, ma ngrehen grackën. Shikoja djathtas e shihja, s'ishte askush që të më njohë, Askund shteg shpëtimi dhe s'është askush që të kujdeset për jetën time. Atëherë të thirra në ndihmë, o Zot, e thashë, Ti je strehimi im, Ti je pjesa ime në tokën e të gjallëve. Vështroj britmat e mia, sepse jam përvujtruar për së tepërmi. Më liro prej salvuesve të mi, sepse janë më të fortë se unë. Nxirre shpirtin tim prej rrethimit, që ta lavdëroj emrin tënd. Rreth meje do të bashkohen të drejtët, nëse mirësisht do të kujdesesh për mua. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Për mua nuk vlen asgjë tjetër, përpos se ta njoh Krishtin Jezus, Zotin tim të vetëm. Antifona e tretë. Në çastin e vuajtjes së tij, Krishti Biri i Hyjit mësoi dëgjueshmërinë ndaj Atit. Kënga marrë nga letra drejtuar Filipianëve kapitulli i dytë, Krishti shërbëtor i Hyjit. Krishti Jezus edhe pse me natyrë Hyj. Barazinë e vet me të nuk e çmoi si një thesar që s'mundet pa të. Por ia mohoi vetvetes. E mori natyrën e shërbëtorit dhe u bë i ngjashëm me njerëz. Dhe për kah pamja e jashtme. Dukej vetëm njeri. E përuli vetveten duke u bërë i dëgjueshëm deri në vdekje. Mu deri në vdekje në kryq. Prandaj edhe Hyji e lartësoi tezve. Dhe i dha emrin që është mbi çdo emër. Që në emër të Jezusit të përkulet çdo gjuhë. I atyre që janë në qiell, në tokë e në nëntokë. Dhe çdo gjuhë të dëshmojë. Jezu Krishti është Zot, në nder të Hyjit Atë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Në çastin e vuajtjes së tij, Krishti, Biri i Hyjit, mësoi dëgjueshmëri ndaj Atit. Leximi i shkurtër Letra e parë e Pjetrit, kapitulli i parë, rreshtat 18 deri 21. Ta dini mirë, nuk keni qenë shpërblyer nga mënyra e zbrazët e jetës suaj, të trashëguar nga etërit me ndonjë send të shkatërrueshëm, argjend apo ar, por me gjak të paçmueshëm të Krishtit, qengjit të patëmetë e të panjollë. Ai njëmend ishte i caktuar që para krijimit të rruzullit, por u dëftua në këto kohë të fundit për arsye tuaj. Në saje të tij ju besoni në Hyjin që e ngjalli nga të vdekurit dhe i dha lavdi, kështu që feja juaj dhe shpresa të jenë në Hyjin. Përgjigja e shkurtër. O Krisht, Bir i Hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. O Krisht, Bir i Hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Ti që vuajte për mëkatet tona. Ki mëshirë për ne. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. O Krisht, Bir i Hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Kënga ungjillore Magnificat, Antifona, Nëse kokrra e grurit e mbjellë në dhé nuk vdes, mbetet e vetme, nëse vdes, jep shumë fryt. Kënga e Virgjërës së Lume sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli i parë, Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brohorit Hyjit Shëlbuesit tim. Sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të përvuajtë. Qe se që tani të gjitha breznitë do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të mëdha bëri për mua Hyji i Gjithëpushtetshëm. I shenjtë është emri i tij. Mëshira e tij brezni më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoi fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarëve. I rrëzoi princat prej froneve të tyre. E i lartësoi të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. E të pasurit i nisi duarthatë. I ndihmoi Izraelit shërbëtorit të vet. Duke sjellë në mend mëshirën. Si ua pati premtuar etërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Nëse kokrra e grurit e mbjellë në dhé nuk vdes, mbetet e vetme, nëse vdes, jep shumë fryt. Lutjet e besimtarëve, Jezu Krishti është mësuesi ynë, Ai është vëllai ynë. Atij t'i japim lavdinë e duhur dhe ta lusim përzemërsisht. O Hyj, ringjalle popullin tënd. O Krisht, je bërë i ngjashëm me ne në gjithçka përveç në mëkat, bëj që të gëzohemi me ata që gëzohen, e të qajmë me ata që qajnë, në mënyrë që dashuria jonë çdo ditë e më tepër të rritet e të forcohet. O Hyj, ringjalle popullin tënd. Bëj që ty të uriturit të shërbejmë ndër vëllezër të uritur, dhe ty të etshmit të shërbejmë ndër vëllezër të etshëm. O Hyj, ringjalle popullin tënd. Ti ringjalle Lazrin nga gjumi i vdekjes, bëj që ata që kanë vdekur për shkak të mëkatit, me fe dhe me pendesë të kthehen në jetë. O Hyj, ringjalle popullin tënd. Bëj që sa më shumë njerëz të shkojnë pas teje me gatishmëri, sipas shembullit të Virgjës Mari dhe shenjtërve. O Hyj, ringjalle popullin tënd. Bëj që të vdekurit të ngjallen në lumturinë tënde dhe dashurinë tënde ta gëzojnë gjithmonë. O Hyj, ringjalle popullin tënd. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, E mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. Po të lutemi o Zot Hyji ynë, na eja në ndihmë të mund të jetojmë e të veprojmë gjithmonë me atë dashuri që e shtyri Birin tënd ta japë jetën për ne, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.